Aksi rrugor nga nyja e Shkozetit deri te mbi kalimi i Plepave do t'i nënshtrohet punimeve për sistemimin dhe asfaltimin e tij, teksa autoriteti rrugor shqiptar ka lidhur kontratën me kompaninë që do duhet të përfundojë punimet brenda datës 2 tetor të këtij viti. Tenderi për këtë segment, që konsiderohet si tetë i rëndësishëm sidomos gjatë sezonit veror, për shkak të numrit të lartë të automjeteve që shkojnë drejt jugut të vendit, u hap në korrik të këtij viti, ndërkohë që kontrata e nënshkruar me kompaninë Al Asfalt ka vlerën e 94.6 milion lek me TVSH. Gjatë shpalljes së tenderit, u bë me dije se ndërhyrja do të kryhet për gjatë një gjatësie prej 4.2 kilometra, teksa gjendja aktuale e rrugës përshkruhej si tetë e amortizuar, duke qenë se shtresat asfaltike janë të dëmtuara. Sipas ARSH-s, ky segment, pjesë e mbikalimit të Durrësit, është shumë i rëndësishëm pasi shërben për lidhjen e superstradës Tiranë-Durrës nga nyja e Shkozetit deri në mbikalimin e Plepave, ku lidhet me rrugën Tiranë-Ndroj-Plepa dhe rrugën Plepa-Kavaj-Rogozhin, ndërkohë që të gjitha mjetet e zonës së veriut që lëvizin drejt jugut dhe ato të portit të Durrësit kalojnë në këtë segment rrugor. Rruga kalon nëpër një zonë të dendur urbane dhe i nënshtrohet një trafiku të rënduar, ku një pjesë të madhe zë trafiku i mjeteve të rënda.